Festivali folklorik kombëtar i Gjirokastrës rikthehet pas 8 vitesh munges. Ky festival konsiderohet si veprimtaria më e rëndësishme në fushën e trashëgimisë kulturore jo materiale shqiptare. Ai përfshin muzikën, koreografin, etnografin dhe vlera të ralla të përcjella nga brezi në brez në Shqipëri. Rreth 800 artist nga 12 qarqet e Shqipërisë dhe 400 të tjerë nga diaspora shqiptare do të dhurojnë shfaqjet e tyre nga data 24 qershor deri në datën 1 korrik në skenën madhështore të Kalas së Argjiros. Ndërkohë që gjatë kësaj jave do të zhvillohen edhe një sër aktivitetesh në të gjitha pikat kyçe të qytetit të Gurt. Të vit festivalin e Gjirokastrës ta kthejmë pa marrjen e çmimeve në natën finale dhe kjo është mirëpritur prej tyre. Kjo patjetër vjen krah për krah dhe me konventat e UNESCO-s. Festivali i Gjirokastrës për ne është një nga elementet që mendojmë që mund të rikthehet patjetër edhe në një dosje për të parë nga UNESCO si një mundësi tjetër e një titulli të mbrojtur nga UNESCO dhe pjesa e çmimeve patjetër që na kufizonte në një farë mënyre. Por kjo është mirëpritur nga të gjithë bardhësit, nuk është një garë, është një festim, nuk është një shfaqje me një konkurrencë, por është një shfaqje ku të gjitha trevat bëhen bashkë, kështu që më vjen mirë ta ndaj të lajm me ju, sepse kalojmë tashmë në një fazë të re të festivalit edhe në një celebrim të vërtet të vlerave. Kështu që ne stangel vetë se t'ju uftojmë të gjithëve në datë 24 qershor në hapjen e madhe të festivalit dhe patjetër që t'ju kemi atje jo vetëm përgjatë netëve që do t'jenë pikat kulmore të secilit takim të asaj jave, por ju presim patjetër në Gjirokastër dhe në rrethinat e gjithë qarku do të ketë mundësinë për të zhvilluar aktivitete, për të shijuar edhe ato pika më larkë se qyteti Gjirokastrës që patjetër meritojnë të jenë në vëmendjen e gjithëve ne për gjatë asaj jave. Kjo na e bëri grupin e punës, që të mendonte se e para, këto çmime pse do të jepen kur se cila zonë, çdo grup, çdo qark ka veçantinë e tij të këngëve, të valleve dhe të interpretuesve, të cilët bëjnë maksimumin e vet për të dhënë në performancën e tyre. Kush do të ishte ai, apo ajo organizatë që do të përcaktonte se do të merrte çmimin më të mirë për vlerësimin e këtij folklori, askush nuk e vendot. Përveç faktit që Silvia Zonja Ministre, në gjithë botën, festivalet janë shfaqje, të cilat nuk kanë konkurencë në kuptimin e vlerësimit me çmime, por janë për të rritur interesin e gjithë publikut, e gjithë dashamirësme, se si ky festival, këto performanca do të ndikojnë në pasurimin e botës shpirtërore që kanë njerëzit. Duke u nisur prej këtij fakti që bota shpirtërore është kryesorja, unë shpresoj që kësaj radhe me ato sugjerimet tona që kemi bërë, të mund të arrijmë në një përcaktim, po e them kështu, thot populli gjithmonë ka njerë të parë, që ta përcaktoje si një performancë cilësore. Pra detyrimi i jonë, i ynit dhe si grup, por edhe në tërësi për orientimet që kemi marë, ka qenë që nëse ne do të kalojmë në një fazë tjetër, ku do t'i japim prioritet performancës cilësore, duke filluar nga grupet e reja që do të vinë, sidomos më të rinjtë, dhe akoma më tepër të fëmijët e vegjël, të cilët i kemi me bollëk se radhe, dhe shpresojmë që t'jenë në një performancë ku publiku do t'i mirë presë, unë jam i bindur për këta, atëre, nga ky moment, do të thosha që në të gjithë festivalet e tjerë që do të vinë, unë shpresoj se ato festivale do të kenë prioritet pikrisht këta, performimin me cilësi të materialeve burimore që kanë aty. Çdo të thotë kjo. Për mendimin tim, problemi më i madh është që grupet në teren duhen orientuar në atë mënyrë që nëse kanë talente dhe që ekzistojnë vërtet atje, ata duhet jenë të parët që do të marrin stafetën e kësaj detyre. Sa më me interes t'i kemi dhe sa më shumë të kultivuar në thonjza t'i kemi këto performues të këngës, të valles dhe të instrumentave popullore, aq më shumë ne do të kemi sukses. Ajo që bëm kësaj radhe dhe që kishim mundësi ta bënim ishte se orientuan grupet të ndërtonin një spektakël, po e quaj, ku
një performim i gjithë koncertit që do të banin, të kishte një ngritje, një fillim dhe një fund. Nuk po e them nga pikpamja tematike thjesht, por duke qenë se çdo zonë, çdo krainë dhe çdo qark ka mjaft nga pikpamja e burimeve të ndryshme materiale, sa më shumë dhe sa më mirë të jenë renditur ato gjatë koncerteve, aq më tepër do të ketë sukses edhe gjithë festivali. Do doja të vlerësoja në gjithë organizimin e këtij viti edhe punën e jashtëzakonshme që është bërë në teren, do më thënë të qarqet, atje ku nisë gjithë shka, do më thënë sepse organizimi festivalit ka një veçanti që bazohet dhe prezentimi grupeve në bazë qarqesh. Mirë po, ndarja administrative teritoriale e bën që shumë qarqe që kanë një, le të themi, shumë bashki ose zona, që kanë një larmishmëri edhe një, le të themi, dhe kultura të ndryshme, të përfaqësohen apo të jenë në festival edhe në kohë të barabartë, qoftë edhe me një qark e cila ka një çik më pak se sa ajo. Le të themi kështu është Elbasani që përmban në ndarjen e vet administrative 7 bashki me një larmishmëri shumë të madhe, multifolklorike dhe multidimensionale, me larmishmëri shumë të madhe, duke filluar që nga Shqipëria e Mesme dhe duke arritur deri tek le të themi ritet apo muzika dhe e Malsis. Gjithashtu është Vlora. Mirë po, ka dhe qarqe të tjera që janë një çik më të mbledhura dhe që paka shumë programi i tyre do të jetë një çik më specifik sepse vjen sipas shtrirjes administrative dhe territoriale që ato kanë. Nuk e preka kot këtë anë, sepse interesi ishte jashtëzakonshëm, duke filluar që në Gjenezë, pra që ke qarqet, pavarësisht se në shumë qarqe dhe shumë bashki sot vuajnë mungesën e fondeve apo le të themi edhe të aktiviteteve kulturore, por të gjithë gjetën mundësinë që me gjithë përkrahjen e qeverisë edhe të buxhetit të shtetit të kenë një përfaqësim dinjitos dhe të kërkojnë, sidomos forcat artistike që impenjohen në grupet e punës të qarqeve, të impenjohen dhe të paraqesin para, le të themi, të përpiqen të paraqesin festival një larmish shumë të madhe edhe materiale të cilat prej kohësh ndoshta mund të ishin harruar, mund të ishin shfaqur shumë herët, por që kanë sjellë vërtet një buqet shumë interesante në çdo qark. Shpresojmë me atë që kemi gjetur dhe që kemi parë të arrijmë të ndërtojmë një festival të larmishëm me shumë ngjyra, me shumë kultura brenda, duke përfshirë edhe ato të minoriteteve apo të etnive të ndryshme. Jemi përpjekur të bëjmë maksimumin në gjithë këtë punë disa mujore, unë do të thosha 7-8 mujore që ka nisur prej shumë kohësh, që të selektojmë dhe të sjellim në ditët e fundit një festë të madhe, ashtu siç e simbolizon më së miri edhe ajo logoja famshme e festivalit. Shqipëria vallëzon edhe feston. Nuk kemi dashur ti largohemi as pak asaj simbolike që ka ardhur aq bukur, le të themi, me atë pikturën e Abdurrahim Buzës vitit 1971. Unë besoj se edhe interesi juaj do të jetë shumë i madh dhe i shtuar, sepse festivali është një ngjarje rrallë që zhvillohet një herë në 5 vjet, edhe që përfshin, le të themi, të gjitha forcat artistike, jo vetëm folklorike të Shqipërisë, por shumë të ftuar nga bota, siç e tha edhe ministrja. Besoj se do të ngjall interesin tuaj edhe do t'ju mirpresim në ato ditët e festivalit për të përcjell realitetin dhe atë se çfarë do të ndodhë në skenën e festivalit. Në këtë edicion, i cili është i 18-ti, festivali do të mirpresë artistë dhe grupe artistike edhe nga Kosova, Maqedonia e Veriut, Mali, Arbëreshët e Italisë, të shqiptarëve nga Greqia, Italia, Mbretëria e Bashkuar, Zvicra dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Festivali mbështetet nga buxheti i shtetit me një fond prej 135 milion lekësh, përveç kontributit të çdo qarku.